skulptori dhe pedagogu i liceut artistik, ka çelur në galerinë e shkollës Ekspoziton Studio. Punimet trajtojnë motive të ndryshme, gdhëndur në dru, gur, mermer, terakot e bronz. Një kënd të veçantë i ka dedikuar edhe skulpturës së parkut, e cila me prekje të vogla moderne sipas tij, vazhdojnë të dominojnë realizimet si në kohën e realizmit socialist, edhe pse jemi çliruar prej tij, prej 30 vitesh. Ai paneli aty në CEP është kushtuar skulpturës së parkut. Ka 30 vjet që mendohet se shoqëria shqiptare ka ndryshuar komplet sistemin të menduarit, të punuarit, të fituarit, të qenit lirë, dhe prap me forcë në shumë vende, skulptura realizmi socialist prevalon. Si pas mendimit tim, duhet kemi shumë kujdes, kjo lloj skulpture nuk mendoj se duhet prevaloj ka shumë, nuk mendoj. Edhe kur kemi të bëjmë figura historike, autorët vazhdojnë dhe i modelojnë akoma tipikisht si në periudhën e socializmit. I japin një frymë revolucionare ku ajo zakonisht humbet karakterin e personazhit. Me polifonin është marrë prej shumë vitesh dhe dëshira ti mbetet realizimi një monumenti. Motivi polifonik është një motiv brenda meje, jam rritur me të. Kërkoj që një ditë një nga këto projektet e mia kushtuar polifonis në skulptur tjetë monument. Në këtë prezentim nuk mungojnë edhe nudot, si në skica, po ashtu dhe në skulptura në miniatur. Palën më njanë edhe temat nga mitologjia. Ekspozita do qëndroje hapur deri në 10 dhjetor në Galerinë Jordan Misja të liceut. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.